Tezja nga Anglia. Kanë ardhë me fëmijë, do t'i derdhi shampo. Po këto pse se erdhën më, nuk rri shtëpi të vetë këto? Nuk e di, qa duan këto njerëz? Ua, shyqyr nuk i kanë derdhu, kjo tezja nuk e di më. Hik me gru shpejt tate, direkt sa vjen nga Anglia, vje këtu. Nuk e marr vesh. Ha, maj mater, sa më kishte marrë malli, o zot. Që pse më duket se herda ja. Kleje, Kleje, hajt mi si ka ardhë tezja, Kleje. Erdhi kjo, do thot i takoj. Po ma. Që gëcë ka ardhë, ti, po ka ardhë tezja, gëcë. Oh, thua, ka ardhë tezja? O, sa u gëzova, nuk di ku ta çoj gjithë të lumturi, moj. Nuk do i takoj. Që budalla që drejtë, që të thonë ti me hec me se ka ardhë tezja. Po i mami thuaj nuk jam shtëpi dhe ato një lënë duke ardhë, një herë, një dy në Shqipëri, sa lek po s'kam pas. A na lan ai lek tezja? Po na ka lënë ai lek, do vi ta takoj. Po s'na ka lënë, s'vi ti përçoj duun. Tezja, na japin ai lek, blejnë ai shampo të Purity se kam plas ofertat. E të ecë, pëqej të punuti, blej shampo me lek të tuja. Tezja do me të taku e ka marrë molli ti thu, kështu. Ec drejt, ec. Mirë, mirë, sa të fshej çik këto shampo, sa ato kalamajt e tezës, sikur s'kam pa ndonjëherë shampo me sy i han. Ti porosisi tezja të paktën se webi funksionon në gjithë botën.